Pas një viti kur gjimnazit më të vjetër në Feriza ju vë flaka nga persona ende të panjohur, sot u nënshkrua marrëveshja dorëzimit të kësaj shkolle te komuna e Ferizajt. Kryetari komunës Agim Aliu tha se i gëzohen restaurimit të kësaj shkolle, e cila pas kompletimit me inventarin e nevojshëm do të jetë gatshme për mësimdhënie. Jemi këtu para një objekti të veçantë, i cili në të kaluarën ka qenë e pjesë një debati të gjerë dhe debati që nuk ju ka dashur në fakt, për faktin se është dashur që të ndodhë një ditë si kjo që të përmbyllet të një debat dhe unë jam shumë i lumtur që së bashku sot me zëvendësministrin, sekretarin dhe ministrinë përbëjmë një akt inaugurimit të kësaj shkolle në shkollë arti pas investimeve që janë bërë nga ana e Ministrisë së Rinisë, Kulturës dhe Sportit, si edhe me nënshkrimin e memorandumeve në mes të komunës së Ferizajt dhe Ministrisë së Rinisë, Kulturës dhe Sportit. Sot vetëm mund t'ju them shkollës, drejtorit të shkollës së mesme të artit Urime dhe gjithë artistëve Urime për këtë objekt kaq të bukur dhe për këtë mundësi kaq të veçantë në mënyrë që të ushtrojnë profesionin e tyre së bashku me nxënësit e tyre. Zëvendës ministria e Ministrisë së Kulturës, Rinisë e Sportit tha se duhet lënë mbrapa debatet që u bën rreth historisë së kësaj shkolle që kur u dëgj, teksa uroi që të ketë nxënës sa më shumë për të bërë pjesë e kësaj shkolle. Po flasim për një përmbyllje të një jo vetëm debati, po edhe një historie të dëmshme të cilën e përjetuam gjithë në fillim të vitit të kaluar kur kjo ishte në djegje e sipër, po që fatmirësisht me intervenimin e përbashkët Ministrisë me komunën dhe me institucionet e tjera përzese për trashëgimin kulturore, sot edhe po e inaugurojmë hapjen e këti institucioni shkollor, e më e bukura e saj edhe po e funksionalizojmë me memorandumin e rit në nënshkruar sot dhe mjetë kryetarit dhe sekretarit të ministrisë tonë, që të rëkthejmë statusin e saj prej shkolle, ashtu si se dhe është shkolla e parë në gjuhë shqipe në Ferizaj, e që kësaj radhe në shkollë të artit, që urojmë sa më shumë student dhe sa më shumë art në mbrenda këti objekti. Bardha Bazi, drejtori shkollës së arteve, tha se restaurimi shkollës do të lecën shumë zhvillimin e mësimet. Nga sot, dhe më thonë, do të kaloj dega artit figurativ aplikativ, e cila deri më sot ka qenë në një objekt i cili nuk i ka plotësuar kushtet për të shërbyer për të gjithë të nxënësat. Pjesa e degit të artit figurativ do të kalojnë këtë objekt i cila, siç e patë edhe vetë, është një objekt i mrekullueshëm, edhe do t'i plotësoj kushtet, besoj, për këtë degë.